Do mendosh të pushosh në Shqipëri për sezonin veror duke sa e vështirë aq edhe e përballueshme. Rritja e çmimeve dhe shtrirtimi i kostove të jetesës ka bërë që qytetarët të mendojnë dy herë për të kaluar pushimet në vendin tonë. Për Panorama Televizion, qytetarët thonë se për të rezervuar në Bregdet çmimet janë teje të larta. Madje ka edhe nga ata që thonë se për vitesh nuk bëjnë pushime. Edhe aty ku punoj un ka që i bin apartamente me qira, por shkojnë shumë, shkojnë 200-300 euro nata. Kjo rënja ekonomis nuk e përballojnë dot. Po, duke të shtrejnëta. Ku e keni ndjerë më shumë të shezloni, të ekdoma që keni marë, të produkta? Të gjitha. Që në disa lokale janë më të shtrejnëta se në botë. Nga më të shtrejnëta se në botë. Që të bëj pushime, 8 vjetë që kur kam dalë pension. Keni për më farë? Po ka t'i boj, me qfarë? Me 250.000 lekë, që marun, po t'i urt marim më pak. Por ka dhe nga ata qytetarë që preferojnë t'i kalojnë pushimet më mirë jashtë vendit se sa në Shqipëri. Ose atje i gjejmë gjitha, ato që kërkojmë. Këtu janë më shtrejt, sofrojnë kushtet që kërkojmë ne. Nuk e di. Unë kam provuar dy herë, nuk jam dar i kdanshur për atë. Po shumë ku i keni ndjerë më shumë çmimet? Tek dhoma, shezlloni, ushimet? Po gjithandaj, shezlloni, tek dhomat, tek shërbimi. Për shumë, se ju kanë shkuar një palë pushime këtu dhe sa një palë pushime jashtë Shqipërisë? Sa varion të qmimet? Sa pa, diferencë ka? Mund t'i byllesh me 1500 euro, kurse këtu 3000 euro. Po, pa tjetër që kemi. Ku e keni planifikuar? A le të temi të sara handë. Se ju kanë shkuar të qmimet? A ju kanë shkuar gëtë? Po, ka shkuar. E do t'aja, po duhe, që kam unë, e mune mbaj logarin familjare. Ha, sa ka shkuar? Bi 1 milion e gjysë. Por sa vete? 4 vete. Bi 1 milion? E gjysë. E gjys. Në Itali e kam bërë. Po këtu në Shqipëri keni bërë ndonjëherë pushime? Në këtu nuk ka pushime për mua. Bregdeti i shqiptarëve jon të jetë i paprekshëm për shumicën e shqiptarëve, teksa shumë prej tyre preferojnë turizmin malor.